Shikon, në Greqinë e Vjetër, në teatrin e Greqisë së Vjetër, kishte role të para që janë protagonistët, të cilët bënin antagonistin me po themi aktorin tjetër në skenë. Edhe kjo bëi për të rritur rolin e protagonistit, jo për të dëshmuar që ka antagonizëm. Edhe këta, Gazmet Bardhi, me të tjerë në parlament, që bëjnë ato gjërat me bilbila, e kanë të qartë, e bëjnë atë gjë vetëm për protagonizmin e tyre personal. Edhe në një farë mënyrë, në kuptimin e ngushtë, makiavelist të politikës, ata mund të kenë sukses, pra secili prej tyre fiton një lloj prominencë të vogël brenda grupit vet. Por Leverdi, opozitare këtu nuk ka, të mira për opozitën nuk ka dhe të mira për vendin nuk ka. Pra, për ta përmbyllur këtë gjë, Komisioni Parlamentar për Qendrën e Reformës Zgjedhore i takon partisë së dytë më të madhe. Nuk mundi takoj numrave, nuk është çështje numrash, numrat lëvizin, numrat janë sot, nuk janë nesër. Të gjitha partinë sërinë e botës nuk ka qenë kurrë njësoj. Partia Republikane SBA dikur ka patur 45%, sot ka 49%. Partia Laboristë në Angli zgjedh fund ka dalë me 33%, sot sondazhi nxjerr 49%. Pra numrat janë diçka që lëvizin për ditë. Ka parti që janë zhdukur fare. Partia De Gaulle nuk ekziston më në Francë, ose ka 6%. Partia Socialiste Franceze ka 2%, partia PASOK ka 2%, pra nuk është çështje numrash. Nuk është çështje numrash të punë, është çështje vlerash substanciale dhe legitimiteti moral dhe politik dhe institucional që ka një subjekt. Dhe sot i flasim ne, të paktën kështu është ende, legitimitetin substancial, juridik dhe moral dhe trashëgiminë institucionale e ka Partia Demokratike që drejton Lulzim Basha. Këtu do të bëhet reforma. Aman, nëse kjo do t'i përjashtoj këta, kjo do ishte pasaj e tërshme, por nuk kam dëgjuar të këtë Lulzim Basha që do i përjashtoj. Sa reforma zgjedhore ka për qëllim të bëjë një sistem zgjedhor më të mirë nga ky që kemi, edhe atë të çojmë propozimet. Edhe kjo propozim është e arsyeshme, unë nuk besoj se mund t'i pengoj njëri. Të qartë.